Përshëndetje të nderuar televizionistë, ju ftojmë si zakonisht në këtë orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Dita e djeshme për shkollën e mesme profesionale Antoni Athanas ka qenë dita e dyerve të hapura. Në lidhje me këtë aktivitet, televizioni ynë ka realizuar një reportazh, të cilën të zgjeruar ju mund të ndiqni mbas edicionit të lajmeve të orës 16:30 dhe të orës 20:30. Në një qytet turistik si qyteti ynë, përgatitje punojësve të kualifikuar në sektorin e shërbimeve turistike ndikon në cilësinë e shërbimeve si hoteleri, bankare ose agjensive turistike. Dhe më tepër se kushdo, shkolla profesionale është ajo nga e cila dalin punojës të kualifikuar në disa nivele që janë të aftë dhe të përgatitur profesionalisht për të shërbyer në këtë sektor të rëndësishëm të biznesit vendas. Është bërë tashmë traditë përvitshme një aktivitet i organizuar nga Shkolla e Mesme Teknike Ekonomike dhe Hoteleri Turizëm Antoni Athanas këtu në qytetin e Sarandës të organizoi ditën e dyerve të hapura si kjo e sotmja në ambientet e kësaj shkolle, ku ftohen drejtues të shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme të qytetit, përfaqësues të biznesit dhe të institucioneve, si dhe nxënës që mbarojnë në klasat e nënda në shkollat nëntëvjeçare për t'u njohur me programin e mësimdhënies, kushtet dhe për të parë nga afër infrastrukturën e kësaj shkolle në të cilën përgatiten specialistët e ardhshëm të sektorit të shërbimeve në industrinë e turizmit, me qëllim që kjo ditë promovimi të shërbejë për të ftuar të gjitha të nxënës që mbarojnë në klasat e nënda të shkollave nëntëvjeçare të zgjedhin shkollën e mesme Antoni Athanas si një shkollë që ju garanton atyre të ardhmen e cila i pais ata me njaftësi në një profesion të caktuar të shërbimit në këtë industri e cilësuar si industria e perspektivës jo vetëm për qytetin ton, por edhe për gjithë vendin, duke ju mundësuar njëkohësisht edhe studime në shkollat e larta brenda dhe jashtë vendit. Shkolla e Mesme Teknike Ekonomike Hoteleri Turizëm Antoni Athanas është institucioni i mirë organizuar. Ajo është tërheqëse jo vetëm për nxënësit që frekuentojnë atë, por edhe për biznesin, duke ju përgjigjur nevojave të tregut punës dhe duke hapur rrugën drejt zhvillimit profesional në tre degë të saj. Sot, në ditën e dyerve të hapura, në pranitë pjesëmarrësve, drejtorisha e shkollës Zonja Katina Gjoni, e cila fillimisht përshëndetit pranishmit, ftoi nxënësit që mbarojnë klasat e nënda si vjet në të gjitha shkollat nëntëvjeçare të ndjekin këtë shkollë profesionale si shkollës së ardhmes së tyre. E ardhmja është profesioni. Një zanat e bën jetën më të begatshme. Në të ditë promovimi, do të doja të ftoja ardhësit e klasave të nënda të zgjedhin arsimin profesional si shkollën që u garanton të ardhme, i pajis ata me aftësi si pas një profesionit të caktuar dhe gjithashtu mundëson studimet në shkollat e larta brenda dhe jashtë vendit. Ja përse duhet ta zgjedhim arsimin profesional. Përfaqësuesi i Kultur Kontakt Austria, zoti Mihail, u shprek në fjalën e tij se Agjencia Austriake për Zhvillim do të punojë së bashku me Bashkinë e Sarandës për ta përmirësuar sa më shumë shkollën profesionale Antoni Athanas. Together in cooperation of Kulturkontakt Austria, the Ministry of Social Welfare and Youth, our local partner today for the future and of course also the Bashkia of Saranda. Në këto tre vite të ardhme, projekti Altur do të punojë që ta përmirësojë më tej shkollën Antoni Athanas. Të ketë më të përfundje të mira dhe studentët të jenë më të pregatitur në përfundim. Kjo do të realizohet në përmjet kuptohet të mbështetjes dhe supportit të agjensisë sa teatë për zhvillim dhe partnerit të kalkulit të top të armë, gjithashtu dhe me mbështetjen e fuqishme të bashkisë të Sarandës. Ndërsa Fabiola Laço, implementusja e projektit Altur në shkollën Antoni Athanas, u shpre. Ju jeni talente që duhet të zbuloni, ju jeni profesionistët e rinj, prandaj duhet të jeni më të kërkuarit në treg, duhet të jeni në praktika, në përbiznese, në konvikte, se jo duhet të jepni kontributin tuaj, si kontributin tuaj vullnetar dhe në mbështetje të shtresave në nevojë, si që janë të moshuar, ka zhivet e fleqve, në qerze, gjithandej ku kontributi juaj, ku duart e juaj ata arta, mund të shërbejnë. Jemi këtu të gjithë bashkë që të bëjmë më të mirën, që mos vini këtu në shkollë vetëm për orët e mësimit, që edhe unë e kam vajzën kaq sa ju, dhe e di që nuk është aq atraktive të jesh vetëm në mësim, por hajtë të dalim bashkë dhe hajtë të bëjmë projekte dhe aktivitete të cilët ju interesojnë juve kaq shumë. Në kryetari bashkisë zoti Jorgo Mitro, përshëndetin në emër të kryetares Floriana Koka duke mbështetur fuqishëm projektin. Unë jam këtu në emër të bashkisë Sarandë, kryetare të bashkisë.
edhe duar trokit, jo ta kërkojë për një tavolin që sa po mbaroj në bashkinë e Sarandës, midis projekti të Austriak, Zotris këtu edhe bashkinë Sarandës. Duke u bërë gjelot për njëri tjetrin, me ndonë që kushe edhe më shumë para në këtë shkollë, për të këpirë vlerat e vërteta këtë shkollë. Projekti Austriak u lori pari, edhe ne pas projekti Austriak, bashkinë Sarandës e mbështetë të qishëm të projekt, edhe me pun, edhe me bashkërendim, po edhe me lek. Prandaj, falenderoj dhe organizatorët e këti aktivitetit sotëm, të cilët kanë gjetur mënyrën më të mirë për të promovuar vlerat e këti institucioni, dhe shpresoj që me këtë dërylje që i bëhet tani, dhe me një fakt tjetër që duhet të dini juve që se afrimi shkolla të duhet do bijakzohet me shkolla profesionale në Austri, të cilat kanë një përvoj shumë më të madhe se sa ne, do jetë një element i ri për të shkollë edhe do jetë një fakt që do të shtoj mjaftë të dënës në shkollë. Ju falenderit edhe suksese, edhe projektit, edhe ju. Më pas, përgjesi zyrës arsimore, Zoti Llanaj përsëriti thirrjen të nxënësit për të ndjekur këtë shkollë profesionale në vazhdimësi si një shkollë me një eksperiencë dhe staf pedagogjik të aftë për të përgatitur dhe edukuar punojësit e arshëm të industrisë së turizmit. Unë u bëj thirrje në veçantë nxënësve të shkollave nëngjesare, të cilët të kthejnë profilin dhe ta shikojnë me dashuri edhe shkollën e mesme profesionale Antonio Llanas. Në veçantë, përshëndes në këtë takim edhe biznesin e qytetit Sarandës, të cilët i kanë bërë të hapura për ju, që po përgatiteni në pagat e shkollës dhe do të shërbeni për hoteleri turizëm edhe në sezon turistik 2017. Përshëndes në veçantë edhe austriakët, të cilët po japin një kontribut të veçantë për zhvillimin dhe përecjen mërtej të kurikulës së re, por një kohësisht edhe për të vënë në jetë edhe praktikën për hoteleri dhe turizëm. Unë ju uroj suksese të keni sa më shumë panajire të tilla nxënës, mësues dhe drejtorisë shkollës. Suksese dhe vetëm suksese. Ndërsa në emër të stafit pedagogjik të shkollës, ka përshëndetur mësuesja Gjensila Pelushaj, e cila falenderojt pranishmit për pjesëmarrjen dhe me një thirrje ju drejtuan nxënësve të studiojnë në shkollën Antoni Athanas, një shkollë që ofron mundësira të mëdha punësimi në sektorin e turizmit. Të nderuar pjesëmarrës, në emër të stafit të mësuesve të shkollës Antoni Athanas, ju falenderoj që na keni nderuar me pjesëmarrjen tuaj në aktivitetin tonë me rastin e ditës së dyerve të hapura. Është kënaqësi të ndash këtë aktivitet me ju sot. Do doja të falenderoja në mënyrë të veçantë të gjithë ata nxënës të cilët e kanë zgjedhur arsimin profesional. Dhe do doja të bëja thirrje të gjithë atyre nxënësve që ende nuk e kanë vendosur se si do të vazhdojnë studimet e tyre. Reflektoni sepse është koha të zgjidhni arsimin profesional. Një vendim i marr drejt sot është shumë i rëndësishëm për jetën tuaj nesër. Do doja të jetë janë një sjarim në lidhje me aktivitetin e sotën. Për të aparë dhe për të prejtë më nga afru punën që nxënësit bëjnë në shkollën tonë, ata kanë përgatitur shumë produkte sot dhe ju keni kënaqësinë të shijoni, të vizitoni ambjentet e shkollës, ambjentet ku nxënësit zhvillojnë praktikat profesionale dhe në orën 11 nga vend nxënësit është organizuar në ambjentet e restorantit edhe një koktejl. Uroj të kaloni sa më këndshëm sot. Më pas, disa nga nxënësit e kësaj shkolle që kanë mbaruar studimet në këtë shkollë solën eksperiencën e tyre duke folur për mundësinë që u ka krijuar kjo shkollë në biznesin që ata kanë hapur, duke u mbështetur në njohuritë e marra në këtë shkollë. Edhe unë si ju kam qenë një nxënës të kësaj shkolle, që më kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë dhe për të pasur një biznes sa më të mirë. Unë uroj që të gjithë institucionet të ndihmojnë sa më shumë në këtë shkollë, sepse vërtet qyteti ka nevojë për vërtet. Zhvillimi ekonomik kërkon forcë punë të kualifikuar të aftë për të përgjigjur dinamikës dhe kërkesave të tregut të punës. Në këto kushte projekti Altur, mbështetje për akses dhe cilësi në arsim dhe formimin profesional për sektorin e turizmit në kuadrë të këtyre zhvillimeve, synon që të rrisë cilësin dhe konkurencën e tregut të punës në sektorin e turizmit në përmjet përmirësimit të cilësis në formimin profesional edhe në qytetin e Sarandës për gjatë 3 viteve duke dhenë modelet qëndrushme në nivelin kombëtar.
Altur zbatohet nga Kultur Kontakt Austria me partner lokal Qendrën për Zhvillimin Komunitar, sot për Adheun, në bashkëpunim me Ministrinë e Mirëqenies Sociale me financim nga Agjencia Austriake për Zhvillim ADA dhe Kultur Kontakt Austria. Në vazhdim të pranishmit vizituan ambientet e kësaj shkolle si bibliotekën, sallën e ekspozimit, ambientet e përgatitjes dhe servirjes, gatimeve që vetë nxënësit prodhojnë. Studimi në këtë shkollë ju ka dhënë mundësinë shumë nxënësve që kanë kryer atë të punësojnë në kohë të kufizuar gjatë procesit mësimor dhe në kohë të plot gjatë sezonit të verës në hotele, restorante, bare e agjenci turistike. Pra, në fund të këtij reportazhi mund të themi se është shkolla që të jep zanat duke ta bërë jetën më të begat. Himara, qyteti parë bregdetar i cili ka çelur zyrtarisht sezonin veror 2017, të pranishëm ministri Gjiknuri dhe ministrja Ekonomi. South Outdoor Festival, me syt për 3 ditë nga piluri i Mara Dhërmiu e zonat jugore, teksa zyrtarisht u çel edhe sezoni turistik për zëmrën e turizmit detar. Promovimi i rajonit jugor duke evidentuar potencialet natyrore, si deti e mali, zgjatjen e sezonit turistik dhe rritjen e të ardhurave për popullsin vendase, ishte objektivi kryesor i këtyre ditve ku festa gëlloi në jug të vendit. Aktivitetet ishin të larmishme, ku mbizotruan aktivitete sportive si ecje malore, çeklizëm malor, yoga, kanoe, parashutizëm, zhytje e shumë të tjera. Aktivitete kulturore, muzik live dhe iso polifonike, kinema e hapur dhe panajir i produkteve artizanale dhe produkteve lokale. Gjatë festivalit, miqtë e turizmit e shoqëruan qendrimin e tyre me shijen e kulinarisë tradicionale vendase si një përvojë e veçantë duke u njohur më nga afër me traditën vendase. Promovimi i rajonit jugor u përqendrua edhe në vlerat e trashëgimisë kulturore, pasi pjesë e festivalit ishin edhe grupet iso polifonike të zonës, pjesë e trashëgimisë botërore. Kombinimi i aktiviteteve me kulturën e traditën solli të shumtë numër turistë nga brenda dhe jashtë vendit. Kështu pas festivalit kemi më shumë njerëz që flasin për vlerat e jugut e shpresoj që festivali të ketë kontribuar në arritjen e këtij qëllimi, ka vënë dukje në fjalën e tij kreu i bashkisë i Marrës Jorgo Goro. Sipas kryebashkiakut Goro, arsyeja pse sezoni u çel në zonë malore do të thotë promovim dhe vëmendje ndaj turizmit malor dhe jo vetëm atij detar. Ne qelim sezonin turistik të këti viti me një produkt të veçantë, me një mënyrë tjetër, me një të bërit turizëm, jo buzdetit, po duke ofruar diçka të veçantë. Duke ofruar natyrën, bukurinë e Himarës tjetër, pra Himarës në thellësi, traditën tonë, kulturën tonë, dhe fshatin sigurisht. Ne duhet të jetojmë me natyrën dhe natyrës t'i japim atë që ajo ka të veçantë, bukurinë dhe ta mbrojmë dhe ta duam. Profesionistët e vendasit, vendas të cilët kanë këngën, kanë traditën, kanë dhe kulturën dhe t'i kërshetojmë në mënyrë që ky aktivitet që po bëhet sot të jetë një aktivitet i cili të vazhdoj edhe në vitet e ardhshme. Unë jam i bindur që me eksperiencën që do fitohet këtë vit dhe me atë që do të ofroj kjo aktivitet vitin tjetër dhe me ato investimet që do të bëj bashkia i Marrës së bashku dhe me qeverinë shqiptare, kjo aktivitet të vazhdoj për çdo vit. Kras aktiviteteve sportive, vëmendje mori panajiri produkteve artizanale, ndërsa gjatë 3 ditëve të festivalit u ofrua ushqim tradicional i zonës për të shtuar jugut kras bukurive natyrore edhe vlerat e kulinarisë. Në këtë mënyrë, Himara ka çelur zyrtarisht sezonin turistik për vitin 2017, por ndryshe nga vitet e tjera, këtë vit Himara e ka çelur në fshatin Malor Pilur. Pjesëmarrës në këtë ceremoni kanë qenë edhe ministri Damian Gjiknuri, kryetari i bashkisë Vlorë Dritan Leli, ministri i ekonomisë Milva Ekonomi, si dhe banorë të shumë, jo vetëm i Mariot, por edhe të ardhur nga qytetet e tjera dhe turistë jashtë Shqipërisë. Damian Gjiknuri në fjalën e tij u shpreh se qeveria ka kthyer sytë dhe nga turizmi malor për ta promovuar dhe ardhur në ndim. Sipas tij, shumë shpejt do të nisi edhe rruga që të çon në fshatin Pilur, e cila është në gjendje të mjerueshme. Kombinimi i detit me gjithë këtë pjesë malore do të jetë një nga atraksionet turistike më të mira që do ketë Shqipëria. Dhe praktikisht ky lloj festivali jam i bindur që do të kthehet në një ritual. Dhe këtu fshati i Pilurit, por dhe fshatra të tjerë do shohin për vit e më shumë turistë, dhe ky është qëllimi. Patjetër kjo kërkon më shumë mbështetje nga qeveria. Dhe unë këtu dua t'ju garantoj që të gjitha ato gjërat mira që kemi filluar, edhe me investimet në energjinë elektrike,
ku bregu i detit ka qenë një nga vendet më problematike për furnizim, dhe ju e shikoni që vit pas viti ka një përmirësim të dukshëm, kjo çështje do të përfundojë dhe do të zgjidhet një herë mirë. Ashtu siç dhe me kërkesën e bashkisë Marës dhe me mbështetjen e qeverisë, shumë shpejt do të fillojë dhe rruga të përfundojë rruga e Pilurit. Më pas atmosfera u zhvendos 1 km larg qendrës në një zonë mes maleve ku të huaj dhe qytetar të shumt e kishin krijuar ambientin për të festuar çeljen e sezonit turistik. Në panajirin e motorave organizuar në Tiranë, ku pjesëmarrës kanë qenë dhe motoristë nga qyteti Sarandës, DJ Joni ka shoqëruar aktivitetin me muzikë. Sheshi Nën Tereza është pushtuar ditën e pardjeshme nga zhurma e motorëve Enduro Albania në bashkëpunim me Supermoto Albania, Bashkinë e Tiranës dhe Policinë e Shtetit kanë organizuar panajirin e motorëve nëpërmjet një gare që pati shumë protagonist. Pjesëmarrja ishte e madhe dhe pilotët që morën pjesë ishin nga të gjitha tregat shqiptare. Pati motociklista edhe nga qyteti Sarandës dhe të federuar pranë Federatës Shqiptare të Motociklizmit. Ashtu sikur se ndodh edhe në ngjarjet e tjera motociklistike, edhe ky aktivitet nisi me zhvillimin e provave të lira më pas me ato kualifikuese, për të mbyllur me garën ku përcaktuan dhe fitusit, të cilët morën edhe çmime për kace. Gjithë ky aktivitet u shoqërua me muzikë, ku një rol të rëndësishëm luajtën DJ-t. E veçanta është se një nga DJ-n që shoqëroi aktivitetin ishte djaloshi 25 vjeçar nga Sarandaja, Fation Çukari, ose siç njihet në qytetin e Sarandës, DJ Joni, i cili sot punon si DJ në klubet e natës në kryeqytet. Ai mori pjesë për herë të parë në një aktivitet të kësaj natyre, duke bërë për vete publikun pjesëmarrës, i cili u argëtua në ritmet e DJ Jonit. Një 30 vjeçar shqiptar është kapur nga policia greke në segmentin rrugor Igumenic Janin me 75 kg lëndë narkotike të tipit cannabis sativa në makinën e tij. Një tjetër sasi droge ardhur nga Shqipëria është sekuestruar në Greqi. Policia greke njofton se ka arrestuar në aksin rrugor Igumenic Janin një shtetas shqiptar që po transportonte me mjetin e vet më shumë se 75 kg cannabis. 30 vjeçarit ju kërkua të ndalonte për kontroll, por ai e rriti shpejtësi në përpjekje për t'u shpëtuar patrullës së policisë. Mirë po, pa kilometra më larg, një tjetër patrull policie i preu rrugën duke e neutralizuar, ku ju gjetën 70 paketa me kanabis të përpunuar me peshë të përgjithshme 75 kg e 860 gram. 30 vjeçari i cili kishte dokumenta homogjeni është një person i skeduar. Nga verifikimi i generaliteteve, rezultoi se ndaj tij ka një urdhër aresti lëshuar nga hetusia e Halqiviqis. Ai akuzohet për pjesëmarrje në organizatë kriminale si dhe vepra penale që lidhen me drogën. Blogeria e njohur italiane Martina Santamarina nëpërmjet blogut të saj ju bën thirrje pushuesve italian të zgjedhin Shqipërinë për të pushuar këtë verë. Martina Santamaria, autorja e blogut të njohur Pimp Mytrip Italia, ka thënë se Shqipërinë do ta zgjidhte pa u menduar për të kaluar pushimet e kësaj vere. Nëse më kërkojnë një këshill për vendin që duhet të vizitoj këtë verë, pa u menduar do thoja Shqipërinë. Edhe pse ka qenë një vend i pastabilizuar, tashmë turizmi po zhvillohet dhe është koha për ta vizituar përpara se të kthehet në një vend me turizëm masiv, ka këshilluar blogeria. Martina Santamaria në blogun e saj ka listuar 10 arsyet që bëjnë Shqipërinë një vend të mirë për të kaluar pushimet e kësaj vere. Ja cilat janë. 1. Deti në Shqipëri është i mrekullueshëm. 2. Malet gjenden shumë pranë detit. 3. Sitet arkeologjike dhe mrekullitë e tjera të ruajtura nga UNESCO. 4. Kuzhina është e mrekullueshme. 5. Është ende e pazbuluar. 6. Njerëzit janë të sjellshëm dhe të dashur. 7. Është ekonomike. 8. Është shumë afër Italisë. 9. I gjen të gjitha brenda një hapësire të vogël. Dhe 10. Shqiptarët flasin italisht. Të nderuar teleshikues, ndoqë të edicionin informativ të ditës së sotme, ne ju falenderojmë për vëmendjen, ju urojmë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim, miru pafshim në edicionin e radhës.